Na fal që ju shqetësojmë, po doli ky lajmi që tha do lindi Diella kryeministri. Po. Edhe thamë të pyesim një herë vëlla, ka ngel shtatzana i keni bërë ndonjë eko. Jeni në venin e duhur lale se vetëm ne s'kena ngel shtatzan maternitet. I keni pa ato infermieret gjitha shtatzana Po, lale. vetëm ju jeni? Vetëm ne. Po ç'ne ju? Po s'na lë dot njeri shtatzan. Po si keni burra të ç'do të kema nesër. Ja, se do ndryshoj ligji, do ngelet. Po, tamam, Bisa fiks, me po. këto lajme t'jeni çik mbrapa kohe ju, se Diella jo që polli, po tash ne me kismet pret bëhet gjyshe tash. O, polli, thot, Po si dale, lop. dale ai para një jave tha burr që do lindi. e ku Qa po? fol dire, sa tha Rama që do lindi Diella e lën shtatzan direkt ere. Kush? ë? Po tash i kush, se di ka që rri se ka kompjuteri. Dim Vash, ere. Ore, po ka shpejt lindja, Po, si ka jam. mundësi? Po qa fole, po lind me inteligjencë artificiale se nuk lind kështu me 9 Ah, muaj. se ka 9 muaj procesi Po se pse? ka njerëzit. Po pre si puna jote, a? Ai, ai, Se ai. fole? Pas ka harxhime ajo. Po pra unë duhet pres, Po, imagjino. ti, erdhi, thash. erdhi aty te spitali? Erdhi i plasën ujërat aty në bord maternitetit. Qa Ujra- flet më? E, qa ujra shumë burr tani, Po, dale se është. Është me radiator mër ti ajo ftofsja e këtyre U, e, sistemeve. e, e procesorit o. Po qa fole, ti që Se po urat që janë këto. Ashtu. Se po E, ora. ne, një tam. Se presori ka maru jashtë shtetit. Duket, duket. Po. Ka maru jashtë shtetit e në erdhi u bë doktor këto. Po, është e Ore, vërtetë. ha, more diellzën, ha, se këtë jemi kurioze. Diellën, po, jo Diellën, e, diellën. Urgjentisht një tipo eko t'i visa shtatnjak. Shtatnjake. Po, e. Njak. Ua. Po nuk e bonte dot me lindje naturale? Pse? Se kishte dash njoni nga kalamajt e diellës me vjedh kabllin ndër kordonin, Qa edhe thua? ishte Ishte rrotullu për qafe, po. Ja, Që, ke. që në bark duke vjedhë? Do do i bë cesariane. Qa është e USB? Po prit, e, prit. Ai USB se është e vogël. sa Do e ose po ose po. Do më shtjell tukë qafa. Do i bë me cesariane lale. Ah, si? Kena heq keqere, me kështu, me pajisje, ço, duhet ta çonim se s'kishim ku ta shtroshim. Pse? S'kishin krevate? Po pra, Kishte ure, S'kishte ure, ure. Ha, Me urë. ngrejt Po, nalt. është kështu. Me ngret në ajër pra, po. Ah, E gjetë turën? E morën me çum të tiku. Pa, ashtu Tiku. në kat maternitetit i servis. Ka servis. Kishte urë tiku? Jo, kishte grop. Ah, Po, gro. një saj është. Një saj me Pa, pra, se tash- me blic aty. Diella lart ne poshtë në fillum, tu i heq kalamojt. Po çka kena heqë. Heq, thot. Tu ja prit kalamat pra, heq. O nuk i hape me vida me kështu me. Kishte, i kishin shtrënguar ato tatiçekët sikur i kishin saldu më. Ja, se, Zoti se ma. mos vjedhin informacionin, o burr, mos. Pa, pa, pa. Po s'kishim ne pajisje, ne vetëm i kaçavit kryq kishim. e. Kishim, e deri në 16, çelës 16 edhe hexagona e gjon. Qa fole, qa fol. Miqë otiku i gjindshëm që i ka këto pajisjet gjonat. Po për fat mirë kalamojt dolën mirë lale. E po si janë Dolën kalamat? mirë, po dolën kishin- mirë. Na tregoj çik. Ja, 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 ja se E keni kemi aty? këtu kalamojt. Ka për të hardë. Këtu kalamojt. Hajde, Ka për- Elin Xhaxhi, hajde. Ku je më kalafus? Sa ku e gjen xhaxhi? Qa, UFO? O, ke Ja më gjuni. Soj diellës ke, ja. O, tjetër. Ja më tjetër. Ja më një ka për të. Na fal një. Opa! Zoti madh. Po lë punçi Xhaxhi. Je më të keqen E xhaxhi. di si e ka O, bo të emrin keqe. këtij? Si ka emrin? Ram. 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 Pa e hard disk, o burr, qa lidhje ka me Ramin? Pa është gjatë e vllajt vet Rami, prani. Ah, që Aldi se njom të fare. Se më pas, po këta i qesin i saj edhe gjithë Sa ka ndryshuar. Mos ja i Shumë vogël, serioze. mos ja. Ma ja sa të rritet ai shikoje kur drejtoi ministrin Fiks. pastaj. Vati sa të filloi I të pari, tani kicat. i pari lale, i pari lindi monitori. Monitori pari? Motora, ku e të keqen xhaxhi. Ri, ri tash. E më drejt. Le, le tash. E pas. Le tash. Ej, po ka hap rrugën monitorit se duke ka qenë shumë i madh. Po qa fole, E, qa Më fal, i ban i jep gjoks apo jo? Si? Po, e, si I, jo? i jep kështu e karikim. Ah, Karikim. si ushqen. Po tjerë ku, ku Po pse janë se tjerët? diti sistemi ushqimit e lale? Po jo më thash çallo Ah, janë o burr. se Është ky i vogli. Qa është? O sa i vogël që e ka. U ti se e bë. Ai do jetë drejtor si fillim, besoj. Pak a? do bëhet drejtor ke Ministria e Ujësjellësit. Po ne i kështu Drejtor kandidat. pastaj me rritje. Pastaj Ore me po rritje. ne i kështu kandidat për kryetar bashkie Ja, ka o ky linda. tjetri, o ky i ziu. Ky ziu? Po. Po pse i ziu edhe Po fatin se- do e ketë se- zi më mbrapa. Ta, jo, këto lindin bardh, po kur bëhen kryetar bashkie nxihen pastaj. Ah, pra ne. Ka dielli se rrin E, po, punë gjithë E, e, ditën. po ky do zbardhet kur të bëhet i Po, bie. tamam. a? Pa në normalisht e. Po tash Dhe në tjetër. ka premisa. Këtë sa koncerte një nga E Dubai. dishe ik. Po, Po la la da, po la. Qysh jeni më pasha? Babi Diellës jam, palli Diella mu. Po, baba Diellës? Baba Diellës, e. Goca të troj, të troj nipat e mbesat. Se sa për i mo? Jo, shtatë sot ka po prej he. Qa është thua, mo? Gjithë. Po lërë, s'ka të të ushqe qeveria. Po, Jo, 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 aty. Se kom erë të të këne. Nga të rrë gjonat, lutem, hajde këti. O, baba Diellës, po ja, ja tash se na e bon bon Deshe, Tash jo kështu. Faleminderit, faleminderit. Se jashtë të njak, mo. Kena thonë që shëndetësia është Pa gëzim, mo, mos vlamini për keq. mo. E në një gjë, Marrë një tit më s'duhet, ene... e në një gjë, infermiereve, pastrueseve atyre s'ke punë. Kam mbaruar punën edhe, mo. Se fala se. Tashi do t'japi recetën, i sekonda, pisa, ha? Po, po, vazhdoni, T'japi vazhdoni. çik recetën, do shkosh tu poshtë. Te farmacia këtu, mo. Jo, jo, ke material ndërtimi aty. Se do të bëj ndërtimin. Do marrësh i ballandes. Valdes. 4 metra e gjys HDMI kabull, 2 kg gosht, 2 kg gosht, Vazhda ç'duhen, mo. Qa duhet? po i duhen këtyre se ka ca riparime të shtëpia. marrësh tani me që pyetjera ka termostat nga ato për bolierët. Për bolier 60 kg. Po pse dhe ajo i duhet Diellës, mo? Në duhet mu thash, po shko me që po shko. Kush Jack, Jack, HDMI duhet, mo. O kalosh te servisi kompjuterave për ato. A do t'i marrë dhe ato, mo? Po po, i ke te servisi jo më parë. Ike, të trojnë nipet. Hajde. O, të të rrojnë nipat e Mo i mos kishte, mo. Nuk kishte, jo. Vetëm Në çunë. në në çuna, mo. E në s'ke për ta futur në xhep, ha? Mbyllet e. Edhe kështu të vish. Hajde, ju lumë të dora, ça themi ne? Faleminderit, faleminderit, Ju faleminderit. lumshin ato veglat që keni në Po, dorë. bravo. E në Sa vet, do, e e bon në gjithmonë, vet të bërë. kishim pjellë dhe ishim lodh kaq shumë. Jena lodh, Po, pra, nuk jena lodh, jena lodh. Se ishin shklyer. Tamam, inshallah po javën e shpërblim, inshallah. Po na erdhi në një ministre tjetër, vallai unë heq këmishën lale. Pa i dorëzo bisturin direkt Po e çfarë fale? Po s'bëde? Kam tash. Që ka vështirë? Po, Ta po. ikim një herë këne poshtë. Ikim. Ai pi me gjatë tash. Ikni shi, a do ikin pi. Mirë, drita.